Me rastin e ditës botërore të diversitetit kulturor, në mjediset e termëve romake të Durrësit, që ndodhet në ndërtesën e Pallatit Kulturës Aleksandër Mojsiu, është organizuar një veprimtari e veçantë në funksion të realizimit të qëllimit të kësaj dite. Pra, që të pranojmë dhe të duam të gjithë ata që na rrethojnë, pavarësisht prejardhjes, kulturës, sjelljes, ngjyrës apo rrasës. Organizatorët kërkuan që këtë konceptim ta përkthejnë në gjuhën e artit duke organizuar një koncert me gitarë nga dy profesionistë, Andi Mehmetaj dhe Adrian Plakalli. Nën kujdesin e drejtorit të Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Patriot Beqare, në ambientet e termave ishin instaluar dhe dy projeksione në video ku shfaqeshin pasuritë kulturore të qytetit të Durrësit, të ilustruara me video imazhe të Muzeut Arkeologjik dhe Amfiteatrit. Video këto të realizuara nga artistja kontemporane Eduina Lushka, e cila njëkohësisht ishte dhe organizatore e këtij eventi. Ky është një aktivitet i cili është për efektet ditës ndërkombëtare të diversitetit të kulturave. Ne kemi menduar ta konceptojmë me dy artistë në kitare, profesor Andi Mehmetaj dhe Adrian Plakalli. Gjithashtu kemi konceptuar dy video instalacione të mia, të cilat janë krijuar njëra për Muzeun Arkeologjik dhe tjetra për Amfiteatrin e Durrësit. Ky event ishte pjesë e kalendarit të aktiviteteve të mbështetura nga Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare të Durrësit.